pas këti qëndrimi, si pas kësaj logike e Dritan, në një rast hipotetik se Rusia shpalet ruf ndaj Rusis, e ndihmon ushtarakisht Kina Rusin? Jo, nuk futet ushtarakisht Kina, që të, do me thënë, hapur dhe formalisht nuk futet të ndihmoj Rusin. Kina është e orientuar, duhet kemi parasysh, konceptin ose filozofin që quhet kinocentrizmi. Kinocentrizmi është një nocion filozofik i diplomacisë dhe politikës kineze që është aq i lartë sa historia e saj dhe gjithçka vërtitet përkundrejt kinocentrizmit. Nuk do të ketë ndihmë drejt për drejt, prandaj është një vizitë e nuancuar nëpërmjet cilës Xi Jinping dhe Kina kërkon të treqi ose të siguroj avantaje gjeoekonomike, gjeopolitike dhe ekonomike. Si dhe të paraqes veten, si një shtet, si një superfuqi që është e aftë pas vendosjes marrëdhënieve Iran-Arabi Saudite, që është e varë të marrë për sipër dhe të zithë ose të negocioj, të jetë mediatore e krizave të mëdha të epokës sonë.